luftës, folëm për çështjen Beleri, zgjedhet Neymar, por ju jeni politikan, zoti Idrizi, do doja të komentonim pak bashkë disa zhvillime të fundit të aktualitetit, duke nisur me Spakun dhe vendimet e tij dhe pozicioni që kemi parë Ilir Beqan, një arrest për Ilir Beqan, sa ka tronditur qeverinë kjo dhe çfarë paralajmëron Spak me të gjitha zhvillimet e fundit. Në fakt, me thënë drejtën, me çapo na dëgjojnë në vesh dhe me çapo shohin, bashkë me pjesën e metamorfozës, bëj që di nga herë se nuk njoha as vendin ku jetoj, ku jemi në përditshmërinë tonë. Kam parasysh edhe ato historit që na habitën gjithë dhe që dorën nga ato përgjimet e metamorfozës, por sigurisht që është prezumimi pafajësisë dhe unë nuk dua të shprehem shumë të tepër sa kaq, po sepse po thash me këto që po dëgjojmë, po janë vërtet të paimagjinueshme. Debati për Spakun është i debati i cili shumë herë nuk është i sinqertë. Sigurisht që nuk është i sinqertë nga ana e kujt? Nga pjesa, se për shembull, po të themun ty një rast, po e marr prapë këtë Beleri që e ka më kollaj. Këta ankoheshin gjithë që Belerin tani ja sajoi Spaku atë, këtë që e kapën me 15 votat. Dhe ishin vazhdimisht kritik për të. Unë jam thënë që ka pasi rasti i Spaku ishte mirë me Belerin, kur i mbylli dosja, për masakrën për shkëpisë u hap dosja, Prokuria Shqiptare i kërkoj prokurisë greke që të sillte dhënat pikërisht për këtë arrestimin që u dënua me 18 muaj, u vod dosja e Belerit në gjukatën e Tiranës, dhe Spaku e mbylli dosja. Pra, po të fillojmë të shohim nga ana jon, ka një spakt mirë për Belerin, ka dhe një spakt keq. Tani për te Belerit. Për te kësaj. Pse ishte nevoja që ne votuam gjithë që të ngrej një instrument special, se Shqipëria e kishte, edhe prokurinë, edhe prokurinë kishte, edhe gjykatën kishte. Po, apo i plotëson objektivat këtë instrument, sepse ne kemi folur gjatë për Spakun, kështu që duhet të bëjmë përgjigje. Jo, do pak më shumë për ta thënë shkurt. Shqipërisë nuk i mungojnë instrumentet. Ne kemi prokuri. E paguhen prokurit përgjithshëm në gjitha nivelet. Ne kemi gjykatë. Ne kemi audit brendshëm, ke pati që sa herë krijohen auditet e brendshme? Ne kemi kontroll shteti. Ne kemi shërbim informativ kombëtar. Ne kemi media, opinion publik, pra nuk i mungojnë instrumentat këti vëndje. Madi i kamet e prit. Atëherë, u pa e udhës që në një moment caktuar, në sistemin tonë konstitucional, një institucioni, ne t'ipshim mbi fuqinë ta quajmë kështu, në mënyrë që të presonte, le themi, institucionet e tjera. Dhe ne ishim dakord gjithë për Spak. Sigurisht që ka një lëvizje që ne e ndjejmë gjithë faktet këto që ndodhen, ka ndodhur falë sepse institucioni i Spakut po vepron. Sigurisht që ne shqiptarët kemi shumë qejf kur i arrestojnë, kur i kapin, sa mirë ja bën. Instrumentat tillë shoqëria dhe shteti i ka për parandaluar, pra dëgjoni për të thënë që mos u hyni kësaj historie se për të mesazhe, për të jo mos u hyni kësaj historie se do të përfundoni këtu. Pra efekt parandalues. Besoj që këtë ka dhënë. Në disa raste ka vepruar dhe ka vepruar mirë. Dhe fakti që e ka marrë 360 gradë tani fushën e vëllimtarisë. Por sigurisht që ka raste që ajo duhet heci me shpejtësim edhe të interesit publik. Pra, dosja inceneratore duhet me kohë që të përfundonte. Le të themi, mënyra se si sot se liberisht është në rrasë shpije, pa dyshim që për mua si parlamentar hanë diskutim. Sepse kufizimi i imunitet që ne nuk e kemi për qef, po e kemi pikërisht që institucioni që mban sovranin, duhet a ketë imunitetin nga pikërisht nga këto institucionet tjere që burojnë nga parlamenti, edhe ajo për mua hanë diskutim. Pra, duhet jetë më shpejt në disa nga çështjet që tashmë janë hapur dhe nuk e di se çfarë presin pa i ndërhyrë në punën e vetë, në mënyrë që mos të bëhet një diskutim i ati të Spakut mirë, Spakut të keqë, si mas rrasë të bilje. Pra, kalon vënd për interpretime, por pa dyshim që ne gjithë duhet ambështesim Spakun për lëvizis që po bënë dhe që duhet i këtë dhe më të shpeshtë. Pra, nuk kemi akoma, si mas meje, që themi jo, ndërtuam institucion që nuk përpër. Po përmëndët Berishën para pak, por unë duhet të fokusohen pak tani këtë protesta që është thirrur ditën e nesërme në orën 20, një protesta